Doshte pa doshte edhe na, si kurse personajji i unë gjithit sotëm, Levi, që në përkëthim të me thonë i njitun, i kapun mas disa gjonave, rezikojmë me kenë edhe në të kapun mas disa realiteteve, njit në mas tyne. Njësoj, si kurse këto fëmijë të cilë kapen mas disa makinave, hypin mrapa aty në vagonave, trenave, e shumë e shumë gjonave tjera, po thjesht vetëm me qëdimin e lojës, thjesht sa mu të dëfryje, asgjo ma tepër, pa ditë se ku dënë me shku. Rrezikojmë me bë kështu në jetën tonë. Njësoj si Levi, mu njit mas gjonave, por pa ditë se ku janë të më qu, pa ditë se a janë të më bat lumëtën apo jo. Krishti ndërhyn në jetën e Levit edhe e ban për me kuptu të vërtetën, e ban mu kap e mu njit mas ti për me shku drejt vërtetës vetë. Kena nevojë edhe na me nale me pyt vedin ku jena të shku, mas kujt, mas shfarë jena kap, edhe a jena të kënë të lumëtën. Ato gjona a janë të në bat lumëtën. A e dëshiroj me të vërtet ato, apo jo? Ja?